Me rastin e 10 vjetorit Sanen Stars ndau shpërblime për konsumatorët nga Tetova dhe Shkupi. Me këtë rast, 5 persona fituan kupona nga 6.150 denar, 10 persona fituan kupona prej 3.050 denar dhe 20 persona fituan kupona prej 1.000 denar. Sanen Stars në këtë mënyrë vazhdon trendin bashkë kohor të shpërblimeve, ndaj konsumatorve besnik në prag të vitit të ri. Këtë bëjmë si shenjë mirënjohje për konsumatorët tonë. Sepse nuk është e rëndësishme çfarë din, por çfarë marrë mend që të bën të mençur. Nuk është e rëndësishme çfarë han, por çfarë tret që të bën të shëndetshëm. Dhe nuk është e rëndësishme sa fitoni, por sa kurseni që ju bën të pasur. Dhe tani Sanen Stars dihet se janë çmimet më të lira se kudo tjetër. Në këtë solemnitet, Sanen Stars ka shpërblyer puntorët edhe me rrogën e 13, kur si u ndan certifikata të vlerësimit disa puntorëve të dalluar të kësaj shitoreje. Sot u ndajtën shpërblimet e konsumatorëve tonë të rregullt, si dhe unë u zgjodha puntorja më e mirë, 19 punt, si dhe unë jam e kënaqur me Mimoza Thaçin dhe Avni Thaçin, si dhe rrogën e 13 në Gandarë. Ju uroj të kenë sukses në punë edhe më të tjerë. Sanen Stars tashmë është një brend në Tetov, me çmimet më të lira në qytet, me asortimentin e madh në përshitoret e saj dhe me shërbimet me korrektësi. Çdo vit sjell surpriza të reja në kasë për konsumatorët, por duke mos harruar edhe të punësuarit e vet në këto shitore. Në këtë kontekst, vlen të përmendet rroga e 13 e cila për çdo lëvdat dhe një shembull që duhet të ndjekur nga të gjithë pronarët e bizneseve të tjera.